Departamenti i gazetaris në Universitetin e Tiranës ka marrë iniciativën që ditën e parë të muajt korrik ta njohë si ditën e komunikimit. Këtë vit, stafi akademik ka vendosur që këtë dit ja kushtoi teknologjisë së medias dhe edukimit, duke dashur të promovojë arritjet e departamentit të gazetaris në fushën e medias dhe komunikimit. Studentët kanë prezantuar punët më të mira të realizuara gjatë këtij viti akademik në gazetarinë televizive, duke prekur temat të ndryshme sociale. Si pjesë e audiencës së reportazheve të studentëve, ishte i ftuar të marrë pjesë dhe kryeministri Berisha. Si njohës i mirë i mediave, ai ka dhënë vlerësimin e tij për punën e gazetarëve të ardhshëm, duke theksuar rëndësinë që ka liria e fjalës në shoqëritë demokratike. Disa herë kam diskutuar dhe pres nga miqtë e mi të sjellin parlament ligjin që të ndaloj pronarin të diktoj politiken editoriale. Shembulli i Shqipërisë është shembulli më tipik i vdekjes së medjave nga përdorimi i tyre personal. Në rast se sot nuk ka procese gjyqësore, ky është një standard që nuk ekziston dikun tjetër. Disa masa të tjera do vendosen në mënyrë që ju të paraqisni publikut çdo ditë puna të tilla, puna objektive, kritike pa diskutim. Duke ju drejtuar studentëve, Berisha tha se do të bëjë çdo përpjekje për modernizimin e hapësirës shqiptare informative, pasi projekti Shqipëria në moshën digjitale, sipas tij, është projekti që synon të bëjë qytetarët shqiptar të përfitojnë nga kjo forcë jashtëzakonshme, shtesë e zhvillimit të shoqërisë.